Një vit pas, familjarët e viktimave të autobusit po kujtojnë tragedin. Ata shprejhin dhimbjen për humbjet dhe kërkojnë përgjetsi nga autoritetet që nuk e parandaluan tragedin. Njëri prej familjarëve, Fati Iseni, e ka kujtuar në gjarjen me një tekst të publikuar në profilin e ti në rjetet sociale. Kaloi një vit nga tragedia më e rëndë që përjetuam si familje dhe dhimbja nuk shuhet akoma, as një përgjetsi nga kompetentet, as një dorheqje, as një procedur të mirëfilt ligjore, ka shkruar iseni. edhe Abdul Selam Selami, i cili humbi motrën dhe dhëndrin gjatë tragedis. Në përmjet një statusi në profilin e ti në Facebook, u ka kërkuar organave kompetente në Macedonin e Verjut dhe në Bulgari, që sa më shpejt të zbardhin rastin ka thënë se askush të mos mendoj se ata mund t'i harojnë të aformit e tyre. Ky mëngjes i sodit para një viti ishte mëngjesi më i rënd që mund t'a përjetoj një trup njeri ju. Ishte mëngjes i erët për mua, familjen time si dhe familjarët e 25 engjujve tjerë që humë bëngjetën. Dita ditës, dhimbja më e rëndë për juve motor dhe dhëndër, u ta kofshmi aty ku është jetë e përheshme dhe gjenetit të jetë vend takimi jo një arshëm, ka shkruar selami. Ndërko, autoritetet në Macedonin e Veriut dhe në Bulgari kam bërë hetime dhe është njësur një proces gjytsor që është duke vazhduar. Me 25 janar të këti viti, shefi i shërbimet hetimor të prokurorisë bulgare, Borislav Sarafov, deklaroj se hetimi për aksidentin tragik kishte përfunduar. Arsyeja ja për tragjedin, si pas Serafov, është se shoferi ka humbur kontrolën e autobuzit, i cili ka levizdur në bi shpetësi në lejuar dhe me shpetësi të papërshtashme të rrugës. Konkluzionin nga jetime është se arsyeja e vetme është gabimi njerëzor i shoferit. Ndërkomë pes shtator, Prokuroria e Shkupit ngriti akt kundër pronarit e autobuzit të Besa Trans, Bekim Hadjiu, për falsifikim të licences për transport ndërkomtar. Gjatë seancës gjytsore të mbajtur me 15 nëntor, Bekim Hadjiu para gjykatës tha se e kupton akuzën, por nuk ndijet fajtor. Procesi gjytsor është duke vazhduar.